është janë shumë e vështirë të kesh fëmijë që kanë lindur në një shtet tjetër, edhe që rriten shkudruar në kuptimin e traditës, gjuhës, të folurit, sjelljes, të një backgroundi familjar që lini nga sporti, nga jeta familjare këtu, edhe që e mbajnë, është shumë e vështirë, nga këta emigrantë pa fundë. Por që shpesh është e vështirë që sidomos prezi që kemë mrapa të mund të trashëgoj të plot një farë mënyre. Por jo për formalitet, por plot për mendim. Po, tjetër nga kënë kam pasë të përmështë në të lef, po jam knaqë gjatë të këtë të nësi, kam të rrë nga vajzë që në të shumë, në stafi, që të shumë, në shumë, në shumë, Si një mi si për të aman një abdurarisin edhe jo vetëm që i bëjë të përkimin e gjithë stafës